Shërbimet e Komisariatit të Policisë në Durrës, në koordinim me strukturat hetimore të drejtorisë vendore, në bazë të informacioneve të siguruara në rrugë operative, se një shtetas me tendencë kriminale në fushën e prodhimit dhe shitjes së minave me telekomand, po tentonte të shiste mina me telekomand. Kanë organizuar punën dhe në bashkëpunim me patrullën e përgjithshme kanë finalizuar me sukses operacionin e koduar parandalimi. Në kuadër të këtij operacioni, në vendin e quajtur Muzeu, në lagje me numër 9, në Durrës u bë kapja dhe arrestimi në flagrancë i shtetasit me inicialet E.Th., 30 vjeç, banues në Katun të Ri. Shërbimet e policisë gjatë kontrollit fizik ndaj shtetasit të sipër përmendur i gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale 2 mina me telekomand të lidhura me aparat celular, të cilat ky shtetas do i shiste ku drejt shumës prej 6.000 euro. Në bashkëpunim me prokurorinë e rrethit gjyqësor në Durrës po vijon puna për identifikimin dhe kapjen e personave të tjerë të përfshirë në këtë veprimtari kriminale. Materialet i kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor në Durrës për veprën penale, mbajtje pa leje dhe përdorimi armëve shpërthyese dhe municionit.